Fshati Vithkuq është 24 kilometra larg nga qyteti i Korçës, fshat pa që njohur sa fshatra turistik të Voskopojës dhe Dardhës. Vithkuqi, ashtu si Voskopoja, kulmin e zhvillimit ekonomik dhe social e ka pasur në fund shekullin e 17, atëherë kur Vithkuqi kishte 24.000 banor, po kaq kisha si dhe manastirin e Shën Pjetrit. Fshati, me gjithë përpjekjen e banorve, nuk e ka zhvillimin turistik si fshatrat e tjerë të bashkisë së Korçës. Administratori i njësisë administrative Vithkuq, Altim Prifti, thotë se gjithë kjo ka ardhur edhe për shkak të mos pajisjes së pjesës më të madhe të banorve me certifikata pronësie të banesave dhe tokës, si dhe mos furnizimi sa duhet me ujë të pishëm dhe energji elektrike. Ka rreth 10 vjet që është bërë, janë bërë matit nga topografët nga ish kompania TAP në bashkëpunim me bashkinë. Dhe akoma vazhdon pretendim, jo pretendimi vazhdon, ajo ideja e vjetër janë në proces. Nuk di arsye se pse ka këtë zbarritje, ka që të madhe. Kjo është penges për çdo gjë. Ka munges shkëputje të erë pasishme të energjisë elektrike, ka munges në ujësjellës kanalizimet, investimi që erdi para 5 vjetësh për ujësjellës kanalizimet, pati defekte nga firma zbatuse, e cila u refuzua nga banorët e zonës, sepse flasim për ujësjellës, për një investim që mund të jetë disa vjeçar, jo për investim që të jetë çdo vit të investohet për ujësjellësin. Si njëri dhe tjetri pranojnë se mungesa e certifikatave të pronësisë është bërë pengesë në zhvillimin e turizmit në fshatin e njohur. Ajo është kryesorja, se nuk se do të një tokë, një shtëpi, një gjë, ka shumë pengesa, ka shumë probleme, krijon shumë probleme. Po kjo mendimi im personal është që kjo bëhet kastile, se Vithkuqin e kalen pas dore. Burimet të siguruara pran hipotekës së Korçës bëjnë me dije se banesat e ndërtuara para vitit 1990 për mungesë dokumentacioni nga ana e banorëve nuk janë pajisur me certifikata pronësie, ndërsa banesat e ndërtuara pas këtij viti janë legalizuar dhe pajisur me certifikata pronësie.